të rrim në diell, sepse tashmë po i afrohemi dhe sezonit të plazhit. Duhet thënë që Shqipëria që në këtë pranverë ka nisur me temperaturë 29-32 gradë Celsius, dhe kemi parë shumë njerëz që janë ekspozuar. Sa rekomandohet që një person të ekspozohet me dhe pas SPF, për shkak të ato që duan të nxjinin këmbët, me që i ndat kështu. Në qoftë pyesni një dermatolog, nuk duhet të nxjihemi fare. Pra, do shkojmë në plazh dhe do kthehemi të bardhë. Po duhet vendosim krem SPF kudo? Kudo. Rekomandohet vendosja kremit SPF. Mbrojtja me veshje. 50 pra plus për fytyrën. Nuk ka një limit. Nuk ka limit. Një limit kohor. Nuk mund të them rrini 20 minuta, gjysmore apo një orë, sa të nxjihemi pak dhe. Se po mendoj qdo... vajrat, doktoresha, ne prandaj blim vajrat për tu nxirr. Ato thithin më tepër rrezet e diellit. Dhe ne ato depërtojnë. Çfarë bën? Domethënë ta themi pak më në mënyrë më konkrete. Rrezatimi diellor ndryshon ADN-n qelizore. Pra, kjo është ajo çka shkakton. Shkakton mutacione te një person i predispozuar. Kështu që në kushte të tilla ne nuk mund të themi që mund të vazhdoni përdorimin, mund të vazhdoni daljen në diell. Gjithnjë më shumë po shohim mungesën e vitaminës D, në fakt. Po. Si është e mundur? Sepse ne nuk kemi kohë që të ekspozohemi aq shumë, duhet rrish me kohë të gjatë. Dhe rekomandimet janë që vitaminën D, mënyra më e mirë për ta marrë është suplementi. Pa. Pra nuk do bazohemi te dielli, nuk mund të themi kemi mungesë vitamine D dhe jemi detyruar të dalim në diell. Se ne kemi shumë ditë me diell, doktoresha. Do marrim suplementet. Këto janë rekomandimet e fundit. Vend mesdhetar jemi, si ka mundësi që kemi kaq mungesë vitamine D? Se kuptoj që ne nuk rrim. Nuk kemi kohë që të ekspozohemi aq shumë. Rrim shumë në zyrë, thua. Nuk janë mjaftueshëm. Nuk janë mjaftueshëm. Normalisht 20 minuta në ditë është e mjaftueshme për të sintetizuar vitaminën D te pjesa e parakrahut. Pra nëse rrim 20 minuta në mënyrë intense, direkt përballë diellit. Pa shkëputje domethënë. Pa shkëputje, po. Po duhet çdo ditë që ta kemi të përthitur vitaminën D? Në periodike, po. Të paktën 3-4 muaj, po. Ne ndërkohë shqiptarët bëjnë një javë, dy javë të doktoresha dhe normalisht nuk përthithet pavarësisht që ne jemi mësuar me diellin. Ndalemi pak ndoshta te solari, se e përmendë pak me Florin. Solari është mod, ka është trend që bëhet prej vitesh, dëshira për të nxjerrë më një herë me disa seanca. Dhe un kam parë nëpër klinika të ndryshme që ofrohet dhe ky lloj solari që të mbron. Të mbron solari? Ka solar me faktor mbrojtës? Nuk ekziston një diçka e tillë. Pra nuk ekziston. Me kolagjen, kjo është e dur që kam dëgjuar. Kam dëgjuar një term paradoksal, shumë paradoksal, solar i shëndetshëm, nuk ekziston diçka e tillë. Nuk ka se si të ekzistojë. Sepse solari është një rrezatim diellor ultraviolet, pak më i koncentruar, më i përqendruar se edhe rrezatimi i diellit. Nuk është, edhe nëse është me kolagjen apo me nëse përdor edhe faktor mbrojtës, nuk di se çka. Unë lexoj shpesh herë dhe përpiqem të kuptoj, prandaj bëjmë këtë pyetje. Është farë marketingu? Sigurisht mendoj që është diçka e tillë, sepse nuk ekziston një solar i shëndetshëm.